aktore Rita Lati, Rita për të parë kamerën e shetës saj. Ndiqeni se është shumë interesante. Atëherë gati, ja, sa të vjetë Rita Capella? Gati, pare gati. Okej, okay. Rrugojnë që pak më dhukë. Pa? Ka problem. Të dashur miqë të televizionit shqiptar, jemi këtu me aktoren e minjohur të humorit shqiptar, Rita Lati. Atëherë Rita, unë të falenderoj për pjesëmarrjen tuaj këtu në tavolinën time dhe faleminderit që pranove dhe ftesën tonë. Kënaqësia ishte edhe imja, sigurisht. Rita, emisioni ju në quhet Një Intimitet dhe unë doja të hyja pak në intimitetin tuaj. Kam dëgjuar dhe kam lexuar në një revist që ju jeni duke marrë një shtëpi të re. Çfarë përmban shtëpia e re Ritës? Sepse dukeni dhe nga luku që jeni keni tepër fantazi. Shtëpia e re, di vetëm ngjyra do ketë kuqe, blu, verdha, jeshile, gjithë jetën nuk e di çfarë do ketë brenda. Do të thonë do jetë shumë kollbash. Rita, keni ndërmend të kaloni pushime këtë verë? Jam përgatitur për një turne për në Amerikë. Është turneu i tretë që do bëj në Amerikë, edhe kështu që jam e angazhuar me këtë problem. Kështu pushimet edhe po pushoj, ndërkohë dhe përgatitem për të nisur. Ju keni luajtur filma të ndryshëm dhe unë gjithmonë ju kam parë me aktorin e minjohur i cili quhet Moren. Po, më si autograf, lutem. Jo, më shpesh. Jemi stop, jemi duke xhiruar. Pastaj më një autograf. Emrin Bujari. Po ku të kanë thonë ti Bujari? Kë ngatroj, falë, Bujarit. Shkrimin e ka skandal. Faleminderit Bujari. Faleminderit sa prej te. Mirë pashë. Faleminderit. Mirë pashë. Më dëgjo, nuk do lejeni më të vinë njerëz të tillë, dakord? Ë? Ah. Atëherë, të filloj nga e para? Okej, këtu ku e lam. Pra Rita ka një shtëpi me shumë ngjyra. Me shumë ngjyra. Tjetër gjë nuk e di çfarë do ketë brenda. Kur vi nga Amerika ndoshta do vi e karikuar, e mbushur, shpresoj që të bëj shumë gjëra. Rita, unë të kam parë në filma të ndryshëm që ti ke luajtur me Muharrem Hoxhën. Me po? Dhe të kam parë domethënë në disa pozicione tepër intime. Me Behar Merën unë, pak fare me Muharrem. Ah, po me Behar Merën. Ah, po me Behar. Ju jeni e martuar me të? Unë me Beharin? Ja, absolutisht. Behari ka dy fëmijë të mrekullueshëm, unë kam një gocë të mrekullueshme, ne jemi vetëm në sken, partner, dhe shumë shok të mirë në jetë. Keni ndërmend të martoheni me që edhe emisioni ju titullohet Një Intimitet dhe ne do të hyjmë pak në intimitetin tuaj, apo keni pasur kërkesa për të martuar? Me që është intimitet, do me thënë, do flasë, unë në shpresoj të martohem pas shumë vitesh, ma do mundja që dojmë në formë, po tani për tani detyra ime maksimale është roza për kushtimin dhe një gjë shumë e vërtetë që unë nuk mund të flas një natë pa dashuruar. Do të thonë, flej e dashuruar, zgjohem me dashuruar, për të martuar nuk e mendoj dot. Jeni e dashuruar? Pa diskutim. Vujtja më e madhe një artisti është mos jetë i dashuruar. Mendoj e çdo kujt, jo vetëm jona. Atëherë unë të falenderoj për këtë intervistë dhe bashkë me Otakov. Emri s'ma the. Adelina. Adelina dhe unë të falenderoj, jesh shumë e mirë dhe të kesh sukses dhe fat në jetë. Faleminderit, edhe ti gjithashtu. Faleminderit. Stop. Rita, doja të të pyesja për ti që ka intime me që dhe kamerat... Mbaroi? Po, mbaroi. S'ka problem? Stop, jo. Të të më pyesë si mos në tisë, është nuk ka problem. Të të mbarë që në për filma, do me thëmë... Këtë arë do kemë gjerë pak gjokësin. Po, po, kama. Jo, ti është originali? Gjokësi është tim, po. Se që kam dëgjuar që ka ardhur një italian këtu që bën plastik dhe mos ndoshta... Gjokësi është vërtet imi. Vërtet mund të ketë që bën silikone që anë bëjnë të një. Jo, sepse, dëgjo, unë kam parë do me thënë që edhe në çdo film që ke bërë me regjizorin Arjan Culiçi, e të ka ju bëgjit që kanë zirë gjoksin. Dakord, dakord, jam shumë dakord. Nështë të më dinë këtë se ndjetë kur është gjoksi jote dhe ndjetë dhe silikoni. Asë kam dërmënd që ta bëja të gjë. Apo nuk... Qa, do, po, se ka nga dhe të lezë, se mos ka në problem. Jo, mund të ndjesh, nuk e beson. Po të qatë të më tani veç me gjërë. Mi që s'ka njërës ku tjerë që në shofin, një ka dhe kamera më. Gati! A, një dritë. Po si kërë në kur, Majrit. A, ke menu, Majrit, po ti.
A ke menu se ishte dritë më e ritë? E njerëzit të shëtit më e ritë, plasin me t'i pa për ditë më e ritë. Oh, më e ritë. E ritë! Pash zotën thuj, si ka mund, si duke si ka. Si duke, si ka i gjithë. Pash i kojë. Zef, Orda. E ke seriosisht? Dënë me t'i provu, do me rita? Si duke, he. Po plas me a kapi qik. Kapi, moj, kapi. A mërzit e shde? Ja, nuk mërzit e vitë, kapi. Rozi nuk vetë i gjelon. Roza, ja, s'pak. Po marë hapë për gjitha gratë. O, zëp. A, ta moj. A, e të moj se i kam. Sa i paska? Lene moj mama, sa duhe në ronë dhe paska. I kam, po i kam si burrat. Rita, la. Rita. Besoj se kanë pyetje me të bë grupi hetues me kry Adrinën. E di që nuk më shikon dot. Kush? Nuk e marrin atë? Mos ke. E kum pas. Me atë kanë gjithë. Dëgjoj që do marr hak nesër më gjithë Tirana për mua me rakat, çfarë flet? Ja ti ke më kështu, ajo do të. Atë do punojmë. A kupton? Megjithatë, kur të kam rënë dëgjoj, jo se deshën ato me mahedh mua. Ja, ja. Po më të poshtër dhe më thanë, Rita, unë të kërë lutë, ajde të pini një kafe, unë atyre. Jo, marum, ja po mbledhim të olitarët. E shifja kamerën, atje e humba, labe u të regova budalaqë ati. Rita, të dhe pytje? Ka shumë bajzër, shumë bajzër, shumë bajzër, shumë bajzër, shumë bajzër, shumë bajzër, shumë Fajnë e ka i mrekullueshëm Arjan Çuliqi për mua. Sepse pra ti jemi sot këtu dhe ndoshta te hyp Gjigji, se çfarë pa tek mua si duket se s'kishin dalë shumë atëre zep. Era te bra bum atëre, kupton kur se tani nis është e kot. Atë ke bë bum, ka qenë mirë sa je. Atë ke bë bum, falenis, atë ke bë bum tash kanë dalë shumë. Tani ka vlerë. Me zot atë. Tani duhet pak elegancë. Nuk na çi kena. Pa! Ashtë shtu begatia, gjoksore, njërësore, shqiptare. Si për 22 vjetë që jo keqe. Ta përmenja, mos kemi... Me bu silikon që tani, po kur qkoj 22 mërzef, që do boj unë atere. Adelina, Adelina, si ko kërën me ty në kamera, ko a përsëri pytje me të bërë. Adelina, si bëzon me më folë, ne, Adelina mund të flasë e zhe dashë. Pa e tjetër. A mos, hajtë nëse, ma nëse. Kur ke dashuruar për herë të parë? Kur kam dashuruar për të parë? Më falte ta Rita, por në vëndin të ndot përgjigjem unë. Po hajde me i bukuroshe, hajde. Hajde mori herë, ta mën besa. Edhe këshu kam qenë unë të vëllak e topë që, vë si Rita i vogël. Nuk e mba e më shumë mirë, por di që kam qenë në lëvizja. A tren, a avion, a gomar, nuk e mba e më shumë mirë. Njërën spikës i kërën, pas po e themi se kujtë. Ba, vazhdoj dashën Adelin. Ka piti tjetër nga kramë tjetër. A me ndoni se Luk është gjithë shka për një femër? Pikerëm pikës, për një femër, sidomos një aktore, po të mos i vëj shumë rëndë si Luku të saj, është diçka katastrofike, katastrofike. Unë, për vete, po të mos isha e bukur, më mirë do të vdisja fare. Deri këtu, bravo Rita, mirë, shumë mirë. Edhe një pyetje, po përgatiteni për në një turne tjetër? Po ja, që të them, Amerika në ka arë në majë të hundës, tani po përgatitemi për një turne në kukës.